Ce me pak pam ne kin shtratë dhe fol. Do të mi thënë ti që liguen. Po, dhe kur t'ja që liguen, kështë ta që shumë shatë, që shumë shatë. E që si ondra, më s'pof shakur. Që si ondra, heq. Vesh prat ja që liguen, e herë dhe një pritash, që punim. Më zërë se alo, sy që këmdo. O, ti. Po, a thua dhe ondra të ka një që jemi një shtratë të ti. Nuk po shohë asë ondra, më. Kësh, të në shohë. O, zë t'isha Allah për nuk shohë me. O, dhe t'ja po, dikosh, dikosh di, ku ka... Dora zëtë, kuj, mi syzat, mi syzat. Dora zëtë. Biljarë, mi syzat. Shka me të bo biljarë dhe finikë. Mi këne dhe ondra, s'po shohë ondra, më. Pesë jam shtratë në të. Së po shohë. Asë një ondra se këmë po, më. Që të gjimë në 3 minutat. Parfim në kimi më dohet. Jo, jo. Po dhe mi ka marrë shuizat, mi lave. Dhe kemi livdua. Mirë në gjasë.